Shqipërisë. Jo te masat në postin e kryeministrit, sepse aja tjenë vërrim ka fol ma shumë si me fol në i hoqë, si me fol në i hoqë e tjeshtë, jo si politikanë, sepse ati takon të vetëm me shprej në ngushlime, dhe me thonë që qeveria jonë do të mbështes familjen, dhe do i mbështes të gjitha ato gra dhe ato vajza që balafaquen me dhunën. Kjo është momenti i fundit e alarmimit, sepse dhuna në familje, ndaj grave, ndaj vajzav, ndaj fmive, ndaj pleqve, ashtë ekstreme në Kosovë. Ai njëri që e ra grune vetë, ai re edhe nanën e vetë, e re edhe vajzën e vetë. Pse? Se për ta rafja ndaj një femra shumë normale. Mirë po në qoftë se nana i thotë motrës, lëshoja udhën vlovë sa është budalë, është i qmendur, gruja shkret nuk ka ka mjalshu rrugën budales, qmendurit, psikopatit, që krit frustrimet e veta të brendshme, marzit e veta, i shfryn duke re një gru. Ai që re grun dhe ai që re fmiun, është krijesa ma e poshtër, ma e ndyt, ma e lig e njërzimit. Shiko vendet talibane atje, pse kanë ngecë mbrapa, sepse ata ngriten ndaj femrës, kush na ka sjell një jetë mua dhe ty, nana tona. Do me thonë, ne po ngritemi kunder personit që kem dhurat jetën prej ti. Çka do të më bëjë qeveria Kurti në këtë rast, politikat për